Të njohim ne gjitha këto gatime? Patjetër që njohim. Kuzhinierët shqiptare kanë fjalë. Jo të gjithë, jo të gjithë. Për presidentin tim personal kam gërmuar pak nga këto familjet që i kanë qenë me ndikim. Janë nga koha e Zogut për të afruar viteve të... Në rajone të në zonat ndryshme, po. Po, të formimit të shtetit shqiptar, dhe atë në ato familje të rëndësishme që disa janë në migrim, unë i kam marrë në telefon, nuk ka një, dhe më thënë është kanceluar, është heqë ajo pjesë e memorje, sa ndelë disa pjata, unë pisë qa bënde gjyshja, qa bënde stërgjyshja, dhe është zhdukur, sepse influencohet dhe nga tregu ushqimon, se më gjithmonë. Ti më të kesh një ide shumë të mirë, në kur të tregu të afrojnë ato gjëra, në kohë komunizmi, ato kanë qenë produkte që ofrojnë do generata, kanë kaluar disa generata në atë periud, dhe kjo kanë ndikuar për izolimin e zhvillimit të kuzhinës shqiptare, që do të thotë, në të kuzhinë që kemi pas historikun tonë, pavarësisht influencuar nga kulturët e ndryshme, nuk është zhvilluar nga këto teknologët e kohës diktaturës. Qëfar me ndonë fundin që duhet e njëhet në Shqipëri? Po të shikosh pjatët italiane, por dalim ki klasifikimi, ti ke disa pjata që janë sistemuar me kohën, janë korrigjuar, janë bërë bashkohore, nga, po shemë, bërë lënë në Itali që certifikimi i salsës e reguala bolognese. Po, dhe tani në restorante ne bënim një... Salsë e mishtë grire. Një shkestar, një histori që e nëzori ndryshe, me disa ingredientë që nuk shkonin fare ato që ne besonim që mund t'ishin. Ashtë, interesant. Dhe kjo do të thotë që ne këto kohë, kone komunizmit nga ka heqet që ka të memorë.